Po shtyhet të orarësh kështu. Unë jam dhe drejtor, besi t'ja bejo, që me nda fare? Të marrë të sekretaren Semin, të marrë për drejkë. Po dyshojnë në këta, spionojnë të tërë, në ndajnë nga grua, ja. Si t'ja bejo? Apo të thres njëra të qefseren. Ka ma beta? Qefsere! Urdhëro, drejtor! Hajtë me! Ka drejtor! Si të ka drejtori ty? Mirë po, pse më thirre? Po, ka më bërë do një gabime? Po, për mosri ka qëtë trembur, disa e rrë thresu nga bime për një. Ullu me qefsere ullu, ra ato, ullu. Ullu të keqen drejtori, ullu, mos të mësit. Ua. Që kemi qefsere? Mirë. Si ke qëtë i që kotë për shtyrë kohën të mora. Po? Dhe mja njërë ma beti gjusë, asët. Shiko, të betohe ma, unë nuk kam thënë asë një gjënë lidhje me ty dhe Semin. Po, si Semin këtu, më, që pu keme Semin? Po? Po, që Semin këtu, më, të mora dhe bëjmë qik ma beti të dy. Asë një skatë. Zotë drejtar. Po? Në qofë se të duhem se më duhet të shkoj dherë në bank të bëjt disa vepyrëne. Okej, shko Semi dhe... Okej. Vashdo Semi. O pra... E kështu që thua ati... Asë më foli fare, dhe se kuptoj pse unë si kam bërë asë një gjë, kam folur asë një gjë, më drejtori. E për nere më fitet e që para drejtori të lutem tani? Më falj. Tani për të pjusë, e martuar jeti qefsere? Po, e martuar jam. Po, të dashur ke? Ha? Të dashur, dashtor, ke them? Jo. Jo? Po. E po, po apo jo? Më ta shima, drejtor. Pjo më mirë, të si biti. Jo me kotë për ma betë është të më kohën, them. Me letra, ditë lozë është i qefsere? Bëndoj 5-5 pestaq. Jo, drejtor, nuk di. Kur zdi me letra t'ja stavë, zdi asgje. Jo, jo, jo. Si t'ja bëjmë shu? Sa e ke rogët i qefsere? 400.000, shef. 450 do t'a bi drejtori rogën në vend ty. O? Po? Po pse, unë s'kam bërë dhe gjë? Po që këti, unë atë të kushturon, atë të kushturon. Mirë që sërë. Dakord. Ti i këta shi? Po, si të të them unë, qëra u këti që do t'i këti? Po, shiko se për një orë vjen Semi. Po letë vi Semi nësë po bëjmë që. Po prandaj po them. Ti ko që sërë ikë. Ikë më thirë që ka qamilin. Ikë sa i ka ma betë. Do me thënë të ikë. E po ikë që sërë pëthirë qamilin po të them. Mirë, mirë. Drejtor, hajmë ullë, si kalon, vështë një, hajmë mirë, si ke qenë. Valere të shumë, valere, u mërësit, mirë, ullë, shumë mirë, ullë. Se më kërkon, vë kjenoj punë. Kotë për të shtyrë konë, ullë për mja njërë ma betë atjetë të dy. Se me mu e gjithë me ta të rapin di. Kamil, që kur e këthyër nga Italie për shumë trip, ullë ati? Që kemi, Kamil? Iqë për mirë. Si duke shti? Mirë. Ore, për peshkë, vajtë e këtjavë? E, vajta, vajta, isha dje, u knaj. Kapëm 4 kile, e. Kom zoni levrek balgjon i kaq. Ti këshu. Për zoni. Po si dhe mua ta pime versa se kam i më bet? E po, kur u këthim rrugës ta kova vlaj, tha ma jep mu e ma mori e i. Po mirë ata dy peshit e tjerë që të mbetën, ti thesu më 4 kile, the. Ato ikën më rome la u ongrën. E di që ke ti? E. Do t'bin dhe lajot nesër dy njallë. E ba lere se e ma shtrus të ashtë i të Ndash beson, ndash mështë. Kamil, jeti fosti? Po, da jam. Po? Jam me korabin. Nuk e faj, korabin është ekip shumë i mirë, Kamil, është farë ekip i mirë. Dë gjopë? Pa. Desha shtu jakor me ty, po dhe ti s'ja ke gjehë. Pa. Sire pak rojën, Sinanin? Sinanin? Po, sire pak. Miru pafshim. Miru pafshim, Kamilin. Nani, o, Sinan! Sinani është... është burë shumë i mirë. Po, drejtor! Hajde me, Sinan, hajde! A të vi! A, asa do të vi kjo dy ditë. Ullu! Ullu, mirë kështë kësirë, po, mirë qëka. Si kështë kështë? Si kalove tiri? Ullu, ullu. A jeme? Ore, Sinan! Shkemi re? Sinan! Hore! Po, drejtov, o, drejtov! A... He? Po, të kisha pas një top këtu poshtë, po? Po? Po kur dësë është e komandanti të në ushtri, qëtësohë, si qëtësohë është e ti? Ullë shakarike. Shkepi. Mirë, po mirë. Si ke që ti? Mirë, re. Të të pyës të jonë. Folë, drejtor. Se, si e ke thyër kembin që qalon
qecë kështu si kur ngull qepë shku ludra. Aksident automobilistikëri. Jo, ba, jo. Ja. Si kështu? Po si të ndodhi? Me se? Me mushkë. Edhe? Isha tu këthe për i pëllë, unë, isha me gjithë mushkën, edhe se kisha menen hish, kur ma ka fut mushka, edhe vëp! E shpër kruzitet të shofish, të me thonë, se shaj ka po legenit... Dere, ta shi sinasës, shikoj t'ju, ta shi, osi, i ka sinasë, sinasë, një tonë, i ka ullë, shikoj t'ju, dere, marë me mendu, ta shi, s'pë tregoj mua, shi, ullu, osi, na, nuk... Pak, u thash për kruzitet me papë... Më vjen keq, që në tregon t'i këtu? Merë, dakord. Sina, o Sina. Ha. Edhe po të më bonit pa bomen ere, e theu legeni më ka botë sopash. Ka da... Do t'ari të rogën unë ty, qarë pun tjetër ditë besh? Unë? Besh kalamaj. Sa fëmike, sa fëmike? Unë, 4. Po kur do t'a besh të pestin apo? Kisë vetë. Ashtu, e? Be zoti para, re. Sa të këtë thonë zoti, re? Ashtu, e? Be zoti para. Po më vjen shumë keq, po më vjen shumë keq për këmbën. Qa të bësh? Kom qenë futbolist me kooperativën, unë, re? E, mom, ja. Kom qenë gola shënusi ma i merë. Ti? Unë. Ma preshen të ardhën, ma preshen karjerën, re. Ashtu, e? Kretë prej mushkës e kom. Po ti? Pa, pa. Ti? Belezesha me shokë kulusha. Po? Po. Dek, unë u thosha ma krasoni topin djathas, ato ma shonin majtas. Jo, ore. Po, edhe pikë të topi poshtë komës. E nërë që. Po që i bon? Iko si nëse s'ta the gjas tja se shtym do të kohë në aspetyn. Kjere? As gjas t'a the, kisha për shtypje se kisha humor, po ti vetëm për kemper më fole dhe të shqit. Ashtu a. Iko si në nik. Po merë si dush. Iko si t'a shtym kohë se u që mendëm edhe bashkë. Po merë kalof, merë drejtor. Hadë miru pafshim si. Gjithë merat. Po. U drejtor a ka, a dëresh mo? Po dori u dhe pak, qar do bëj? Dori dhe pak, t'a shtym dhe pak, si t'bëj? Dakord. Se? A do t'i thërë dato, Lollën, do t'a thërë teftën e... Po pse të dresh Lollën teftën ti? Për t'kalu konën. Po nesër me se do t'a shtu konën, apa. Po e ne po për nesër atë. Amen. Iksin anik. Edhe avash, po se s'ka i shpetër, e? Jo, jo, mo ki galet ti. Me semin, ko t'je da me semin? O, si në antani të zutem shumë se t'i kjo. Si e kini punë me semin, jo? E? Si e kini punë me semin? Jo, u zdigjo... Si, po t'i zdigjo, po t'i për semin, po thua? Jo, mu qefserja, pë tha... Në pësere më ka thonë ditë reherë, po... Iksi në të asrogës të greme këto lafë e zje. Ik vazhdo të shi. Iksi në... Për këtë punë, o drejdo. Ik vazhdo të shi. Për këtë punë, foli këtë dhe marja. Iksi në të marja. Iksi në të marja.